Situata e energjisë elektrike dhe pagesës e faturave ka sjellë dhe reagimin e ministrit Gjiknuri. Në takimin e zhvilluar me task force-n e ngritur në këtë qytet për energjinë elektrike, Gjiknuri kërkoi evidentimin e hartës së zonave në të cilat nuk vilen prej vitesh faturat e energjisë. Problemi më i madh këtu duhet të përqendrohet puna, ku janë lidhjet e paligjshme? Ku është harta? Ku është hotspot-i? Kjo është shumë e rëndësishme. Se shumë mirë bëri prezantimin drejtori, por duhet dim golem në golem, shumë zona golemit, me që janë shumë lokale atje, qofse është zonë problematike, a priori po them, ose në një zonë tjetër. Duhet keni një hartë qartë ku është zona që vërtet ka lidhje të paligjshme dhe nuk faturohet fare energji. Dhe këtu duhet përqendrohet goditja e parë. Gjiknuri deklaroi se rreth 100 milion dollar rezultojnë të vjedhur dhe të parkëtuar vetëm në Durrës, ndërsa çdo vit shteti shqiptar humbet 150 milion dollar nga energjia që nuk paguhet. Mjafto të shikosh vetëm shifrat për Durrësin, bëhet fjalë për qindra mbi 100 milion dollar të vjedhura, të parkëtuara gjatë gjithë këtyre viteve të fundit. Imagjinoni po ta shtrishte në gjithë Shqipërinë se sa është akumuluar humbja totale. Task Force-a e ngritur në rang prefekture ka mandat një vjeçar dhe në përbërjet e saj janë drejtues të bashkive, komunave, policisë dhe prokurorisë. Nga raportimet e bëra nga drejtues të CEZ-it në Durrës, 46% e energjisë humbet ose vidhet, ndërsa 4 agjencitë së bashku të Durrësit, Krujës, Kavajës dhe Shijakut kanë në total 18.4 miliard lek të parkëtuara nga debitor familjar të biznesit dhe shtetëror.